Shqiptari jep fundjetës duke u hedhur nga kati 4 në Greqi. Ngjarje tragjike ka ndodhur në Greqi. Një shqiptar i ka dhënë fundjetës duke u hedhur nga lartësia. Ngjarja ndodhi para ditën e të shtunës në rrugën Drosopulu të Athinës, rreth orës 11:40 me orën lokale. Mediat greke raportojnë se shqiptari është vetëhedhur nga kati 4 i banesës së tij, transmeton Shikopik News. Policia ka mbërritur më njëherë në vend ngjarje dhe ka thënë se viktima ka humbur jetën në vend. Pritet në zonë të mbërrim mjeku ligjor dhe prokurori për të vijuar hetimet lidhur me ngjarjen. Ndërkaq, trupi i viktimës është dërguar në morgun e Athinës.